Përshëndetje klasa 9, ora 2 e kimis për këtë javë është përsëritje e faktorëve që ndikojnë në shpejtësinë e reaksionit kimik. Por sot ne do flasim për shkallën e grimcimit. Si e kuptojmë këtë term? Fjala shkalla e grimcimit, çfarë do thotë? E para, shkallë grimcimit do thotë kristalet e një substance ose të një trupi, do të thotë sa të mëdha janë. Sa i madh është një kristal. Për shembull kemi kripën, kripën e zezë që ka kristale më të mëdha, kemi edhe kripën e bardhë që ka kristale më të vogla. Gjithsesi ato përsëria kristale. Është e imët apo është e trash? Kripa është përsërim e kristale. Por jo vetëm këto. Mund kemi edhe sheqer me kokra më të mëdha dhe me kristale më të mëdha dhe me kristale më të vogla. Por mund kemi edhe lloje të ndryshme si sulfat kripra të tjera, si sulfati i bakrit me kokra më të mëdha dhe kokra më të vogla, e të tjera të tjera. Ktu në tabelë po të shikoni, un kam shënuar disa fjalë. I shikoni me kujdes shpejtësinë e reaksionit. Përqendrim, reaktant, produkte, goditje të frytshme, goditje elastike, temperatura, energjia e aktivizimit, sipërfaqe e kontaktit. Ka ndonjëri nga ju që i shkon ndër mend se me çfarë mund të lidhim ose si mund të lidhim këto me njëra tjetrën? Nëse ne do të bënim një klaster, atëherë në qendër të klasterit do të qëndronte fjala shpejtësi e reaksionit. Dhe të gjithë këto fjalët e tjera kanë të bëjnë me shpejtësinë e reaksionit. Pra shpejtësia e reaksionit varet nga përqendrimi i substancave. Shpejtësia e reaksionit varet nëse reaktantët ishin me temperatura më të ulta apo temperaturë të lartë. Shpejtësia e reaksionit ishte më e madhe nëse kemi sipërfaqe, do të shikojmë në mësimin e sotëm, nëse sipërfaqja e kontaktit të substancave fillestare është më e madhe apo më e vogël. Shpejtësia e reaksionit varet nga energjia e aktivizimit. Shpejtësia e reaksionit ishte më e madhe kur numri i goditjeve të frytshme ishte më i madh, dhe shpejtësia e reaksionit nuk ndikohej ose nuk rritej nëse kishim goditje elastike ose goditje jo të frytshme ose jo efikase. Pra, të gjitha këto terma që unë shkrojta këtu kanë lidhje me shpejtësinë e reaksionit. Jo më kot, neve flasim ka që orë për shpejtësinë e reaksionit dhe marim çdo faktor më vete për ta sqaruar. Shkalla e grimcimit të substancave, po si kur të bëjmë një eksperiment të thjesht në shtëpi tona? Se cili për jush ka në shtëpi, besoj, edhe ujë, edhe kripë. Unë shpresoj që edhe kripën ta keni edhe me kokra më të pak më të mëdha, me kristale të mëdha, edhe me kristale të imta. Mund të merrni një gotë ujë, në dy gota ujë, pra në njërën të hidhni një lugë kafe me kristale të mëdha kripe dhe një lugë kafe në gotën tjetër me kristale të imta kripe. Mund ta lini atë për disa minuta dhe të shikoni se cila gotë, në të cilën prej gotave kripa është të tretur. Nëse ju do ta bëni eksperimentin, do të vini re që në gotën që ka kristalet e imta të kripës është arritur të tretet më shpejt kripa. Pra, nëse ne e rrisim sipërfaqen e kontaktit të substancave fillestare, atë më shumë do të zhvillohet, më shpejt do të zhvillohet reaksioni kimik. Në rastin e kripës, molekulat e ujit, grimcat e ujit ose molekulat e ujit, që janë në rastin konkret, sa më të madhe ta ke sipërfaqen e kontaktit me molekulat e kripës së gjellës, NaCl-s, aq më shumë do t'i shkëpusin, do të mundohen. Ne dim që molekula e ujit është grimc polare. Poli pozitiv i molekulës së ujit do të mundohet të tërheqë polin negativ të molekulës së kripës. Dhe ai poli negativ i molekulës së ujit do të mundohet të tërheqë polin pozitiv të molekulës së kripës. Çka do të bëj që të shkëputet grimcat e kripës nga njëra tjetra. Kështu formohet tretësira e kripës së gjellës në rastin konkret. Pra, sa më shumë me madhe tjetë si përfaqja e kontaktit midis ujit dhe kristaleve të kripës,
aq më shpejt do të zhvillohet dukuria kimike. Jo vetëm në këtë rast, mund të kishim një rast tjetër, për shembull guri gulqëror, cacon treshi që vepron me acidin kloridrik. Dhe mund të merrim një mas guri të pagrimcuar dhe një mas guri e cila ishte e pluhurzuar. Dhe do të shikonim që shpejtësia e reaksionit është më e madhe të nuk mund ta bëni në shtëpi tuaj, sepse nuk besoj se ndonjëri nga ju ka mjete të tilla për të zhvilluar eksperimentin, por ne do të arrinim ta shikonim në laborator që reaksioni zhvillohet më shpejt në rastin kur caco treshi është i pluhurzuar ose i grimcuar. Nga kjo ndjerim si përfundim që sipërfaqja e kontaktit në një strukturë të grimcuar ose në një substancë të grimcuar shumë më e madhe me substancën tjetër se sa në rastin kur ajo nuk është e grimcuar. Kjo bën të mundur që numri i goditjeve midis grimcave të dy substancave fillestare të jetë shumë më i madh. Çfarë do të thotë që edhe numri i goditjeve të frytshme që do të japin produktin të jetë shumë më i madh. Çka do të thotë që do të përfundojë reaksioni më shpejt. Ndërsa a do të ketë goditje jo efikase apo goditje elastike, pa tjetër që do të ketë. Rritet numri goditjeve në tërësi, a kur rritet numri goditjeve në tërësi, pa tjetër që rritet dhe numri i goditjeve jo efikase ose elastike. Por, ne, ajo që na intereson, është në fakt rritja e numrit të goditjeve të frytshme. Çfarë na sjell përfundimi? Në minera, nuk besoj se ndonjëri nga ju nuk e di se janë minerat, por janë tunelet nëntoksore të cilat shërbejnë për nxjerrjen e mineraleve dhe qymyreve në rastin konkret. Në minerat e qymyrit, grimcimi i qymyrit, duke u punuar në shkëmbin që gjende në tokë, ka edhe raste kur nuk e grimcon njëri qymyrin, por ka edhe raste kur grimcohet aq i mëtë, sa që rritës sasinë e dioksidit e karbonit të minjera, që shkakton problematike me frymëkëmbimin e punojnësve të minjerave, por jo vetëm kaq, shkala e grimcimit të qymyrit në atmosferë shumë e lartë dhe nuk lejohet në asnjë mënyrë ndezë asnjë lloj shkëmbije, sepse vit rreziku në shpërtimeve, sepse ka shumë qymyr të grimcuar në ajër. I përsërisim dhe një faktorët që ndikojnë në shpejtësinë e një reaksioni kimik? Atëherë kemi mësuar që një nga faktorët e rëndësishëm që ndikojnë në shpejtësinë e reaksionit është përqendrimi i substancave fillestare ose reaktantëve. Kemi folur për temperaturën që ndikon në shpejtësinë e reaksionit kimik, rritja e temperaturës e përshpejton një reaksion kimik. Kemi folur për shkallën e grimcimit, gjithashtu e përshpejton shumë zhvillimin e një reaksioni kimik. Do të flasim në orët e tjera për natyrën kimike të substancave fillestare, do të flasim gjithashtu për katalizatorët, do të flasim dhe për trysnim në raste kur substancat fillestare janë gaze. Shpejtësia e një reaksioni kimik është shumë e rëndësishme në industri. Në të gjitha rastet, industria është ajo e cila kërkon të marri sa më shumë produkt. Industrialistët janë ata që duan që një dukuri të zhvillohet sa më shpejt, një kohë sa më të shkurtur, që të marrë sa më shumë prodhim, që ta nxjerrin në treg dhe për përfitime sa më të mëdha. Kjo ishte ora e dytë e kimisë për këtë javë. Unë shpresoj që juve ta arrini ta kuptoni dhe të kënaqeni me shpjegimin. Detyra e shtëpisë është faqja e fletës së punës pasardhëse 34, ndoshta edhe 35. Dhe ja kalofshit mirë, ju pafshim javës tjetër.